Ndonë se ora 9:12 pas ditës në kishën protestane Bashkësia e Popullit të Zotit në Prishtinë është shtruar darka. E njohur në Kosovë si darka e lamës, e cila tradicionalisht organizohej nga ish-presidenti Ibrahim Rugova, të dielën nën këtë moto u kremtua dita e falënderimeve në këtë kishë. Por u tha se nuk ka asnjë lidhje me kremtimin që zakonisht organizohet nga institucionet. Sot ne si kishë, si komunitet festojmë festën e falënderimit apo darkën e lamës. E fest tradicionale popullit ton, por po ashtu rëndësishme edhe për neve si besimtar, sepse dëshirojmë me falëndru Zotin për gjitha të mirat, për bereqetin, për bekimet që kemi vendin ton. Faktikisht darka e lamës apo dita e falënderimit siç e quajmë ne, është një shërbes kur ne i thrasim njerëz për mua ofru, edhe një herë më shumë, edhe një herë më tepër, me thys syt nga Perëndia e me qenë Zotit mirënjohës për të mirat edhe për bollëkshmërinë që na ka dhënë. Krerët e lartë të shtetit si presidentja Vjosa Osmani e kryeministri Albin Kurti nuk ishin prezent, por pati figura të tjera politike. Po është një eksperiencë e jashtëzakonshme, si edhe çdo herë kur janë organizuar, duke filluar nga sa ishte presidenti Rugova, darka e lamës, dhe është një vazhdimsi, domethënë, e ditës falënderimeve. Ajo dhe mysafirët e tjerë u ndan të kënaqur me organizimin. Kjo na bën të ndihemi më mirë edhe është diçka e mirë sepse ndihemi me persona të tjerë. Për mua ka qenë diçka veçantë. Jam shumë i bekuar, jam shumë mirë njohës për çdo takim këtu në Bashkësia Popullit të Zotit. Në këtë organizim nuk mungoi as muzika. Por edhe interesimi për të provuar ushqimet ishte i madh.